Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk është pushimi, kjo është faktori numër një në botë që po ju shëndosh pa e kuptuar. Studimet e viteve të fundit kanë zbuluar një lidhje të fort mes kohës gjatjes së gjumit dhe shtimit në peshë. Si pas studimeve, nëse njeriu fle më pak se 5 orë, rritet gjasa e shtimit në peshë. Një studim i publikuar së fundmi zbuloi se mungesa e gjumit tek meshkujt i bën ata më të predispozuar të zgjidhin gjumin me shumë kalori. Femrat që flen më pak se 6 orë kanë më shumë gjasa të shtojnë minimalisht 5 kg në peshën e tyre, në krahasim me gratë që flen 7 orë e lartë. Raportet e tjera shkencore mbi këtë çështje kanë zbuluar që lidhja mes gjumit dhe mbi peshës është e vërtet edhe tek fëmijët dhe adoleshentët. Sipas shkencëtarve, kohëzgjatja e gjumit ndikon në hormonet e urisë dhe stimulon oreksin. Një faktor tjetër kontribues në këtë lidhje mes peshës dhe gjumit është mungesa e këtij të fundit, se shkakton lodhje më të madhe dhe dëshirë të pakët për të kryer aktivitete fizike. Mungesa e gjumit krijon një rrath vicioz në organizëm. Sa më pak të flini, aq më të larta janë nivelet e kortizolit dhe aq më të urritur do të ndiheni. Kjo nën kupton që do të kryeni zgjidhje të këqija ushqimore në përpjekje për të ndjerë mirë. Kur organizmi është i stresuar, përpiqet të prodhojë serotoninën për të qetësuar. Mënyra më e lehtë për të prodhuar këto hormone është duke ngrënë karbohidrate dhe ushqime me yndyrë. Këto të fundit rrisin një rendiment të dëmshëm për organizmin. Mungesa e gjumit frikëson organizmin. Mungesa e gjumit prish aftësinë e organizmit për të përpunuar ëmbëlsirat. Sheqeri mbetet në gjak dhe nivellet e tij janë teje të larta. Mungesa e gjumit nënkupton se qelizat e yndyrës kanë 30% më pak aftësi të përballen me insulinën. Nga ana tjetër, kur nuk flini, trupi ndihet sikur po i kanoset diçka e rrezikshme. Metabolizmi ngadalsohet, sepse organizmit i duhet të akumuloj energji dhe të ruaj burimet e nevojshme për të mbjetuar. Gjumi është me të vërtet miku juaj më i mirë, sidomos për trupin dhe për trurin. Sigurohuni që të flini mjaftueshëm dhe të jeni besnik të regjimit të duhur të gjumit. Një regjim i mirë i gjumit rregullon edhe orët e brendshme të trupit dhe ju fal qetësi të nevojshme. Gjumi duhet të jetë prioritet, sepse nëpërmjet tij ushqeni të gjithë organizmin. Gjithë kemi provuar t'i vëmë vetes qëllime të humbasim disa kile, por duket sikur kilet janë aq të vendosura sa që vështirë të largohen. Këto veprime të përditshme mund t'ju shkaktojnë marrjen e tepërta të kileve, prandaj tregoni kujdes. Të flini më shumë se duhet mund të shkaktojë obezitet. E kemi dëgjuar që mungesa e gjumit mund të shkaktojë shtim në peshë, për shkak të rritjes së hormonit të oreksit, kortizolit në trup, por edhe e kundërta, nuk është më e mirë. Një studim i publikuar së fundmi ka zbuluar se të flesh më shumë se 10 orë në natë rrit rrezikun për të rritur indeksin e masës trupore, krahasuar me ata që flen 7 deri në 8 orë gjysmë gjumë në mbrëmje. Kështu të flinit 7 deri në 8 orë gjysmë, do të jeni në formë më të mirë. Bëhesh gati në errësirë. Se i mban grillat ulur pas gjimit, mund të mbasësh efektet dobësuese të diellit, si pas një studimi i cili u publikua së fundmi. Autorët e studimit sugjerojnë se njerëzit që marrin disa rreze diellit në mëngjes shumë herët, kanë indeks më të ulët se sa të tjerët, pavarësisht nga sa anë. Si pas këti studimi, një kohë e vetë me 20-30 minuta diell, mjafton për të ulur indeksin, edhe kur moti është të gri, ju mund të merrni këtë. Kjo ndodh sepse trupi sinkronizon orën e brendshme, përfshirë dhe metabolizmin, me valën blu të dritës së diellit të mëngjesit si pikën e referimit. Nuk e rregulloni shtratin. Një studim i fundit ka gjetur se ata që rregullojnë krevatin raportonin në masë 19% gjumë më të mirë se sa ata që nuk e rregullonin, duke qenë se gjumi i mirë ndikon në uljen e masës trupore. Pse të mos e rregulloni krevatin kur mund të humbisni disa kile? Kjo mund të duket budallëk, por rregullimi i krevatit mund të aktivizojë sjelljet të tjera pozitive, si marrja me vete nga shtëpia e një vakti të shëndetshëm,
Të njëjtën kohë, persona që rregullojnë krevatin janë më të zotët për mos kaluar asnjëherë buxhetin, si një tregues i vullnetit që mund të përdoren për të mbajtur nën kontroll kaloritë e tepërta. Nuk hipni në peshore. Universitetet amerikane realizuan një studim me 162 gradë burra mbi peshë. Zbuloi se ata që peshuan çdo ditë ishin më të suksesshëm në humbjen e peshës dhe mbajtjen e rezultateve. Dhe koha më e mirë për të peshuar është në mëngjes sapo zgjohesh. Kur pesha është më ulët se sa gjithë ditën, dhe kështu ju mund të keni besim më shumë në vete. Jo vetëm që matja do të jetë më saktë, por metabolizmi i natës ka më pak peshë dhe ujë në trup, por do të keni mundësi të rregulloni nëse numri është më i lartë sa ju e prisni. Hani një mëngjes minimalist. Studiuesit kanë gjetur se personat në dietë me pak kalori hanë mëngjes të balancuar që përmban 600 kalori me proteina të paryndyshme, karbohidrate dhe diçka të ëmbël. Në mëngjes është e këshillueshme që të hani një vakt të bollshëm, i cili mund të jetë i përfshirë nga proteina të ndryshme dhe karbohidrate. Duke ngrënë një mëngjes të shëndetshëm dhe të bollshëm në proteina, ushqimet që do të konsumoni në vaktet e tjera do të jenë më të vogla, dhe kështu do keni mundësi që të largoni peshën e tepërt. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Në dietë ose johuria e papritur dhe e pafre i ngacmon të gjithë herë pasere. Ushqimi është sigurisht shumë i rëndësishëm për trupin dhe energjin, por edhe ky proces ka limitet e ti. Prandaj këshillohet që edhe ataket nga uria e tepër të kontrollohen me shumë kujdes. Ndonë se do të dëshironi të konsumonit me njerë çfarë ju del përpara në frigorifer, por mos e bëni çdo gjë me ushqimet. Ka disa ushqime plot vlera të cilat ngopin stomakun, dëmtuar dhe pa e fryrë atë. Në këtë video do listojmë disa nga ushqimet të cilat ju ndihmojnë të ruani shëndetin e peshës tuaj ideale. Një nga këto ushqime që ju ndihmon të ruani peshën tuaj është edhe kosi. Kosi është padyshim një nga burimet e proteinave që ndihmon në frenimin e urisë së tepërt. Rreth 150 gram kos përmban 130 kalori dhe 11 gram proteina dhe shumë pak sheqerna ose yndyrna. Nëse ndjeni të uritur jashtë vakteve të zakonshme ose në mes të natës, mund ta konsumoni pa problem një gotë me kos. Një ushqim tjetër që mund të konsumoni është edhe supa. Padyshim është ndër ushqimet më të përdorura në kuzhinë dhe traditat botërore. Përveç shumëllojshmërisë në pregatitje, supa këshillohet shpesh si një kurë e mirë edhe ndaj sëmundjeve inflamatore. Një supë me perime, erza dhe lëngmishi të ishte një zgjidhje ideale për të mbushur stomakun në mënyrë të shëndetshme. Keni kujdes të mos i shtoni përbërës të tjerë si djathi ose shumë makarona, në mënyrë që kalorit të mos rriten. Frutat e pyllit. Kombinimi frutave të pyllit është i njohur për vetit e tyre të mrekullueshme në shijen e mirë. Këto fruta të egra janë të pasur me antioksidantë, të cilën ndihmojnë në trupin të rigjenerohet. 150 gram fruta të thata përmbajnë 90 kalori dhe 3.6 gram fiber, gjë që është shumë e shëndetshme për organizmin tuaj. Përmbajnë me shumicë edhe një substancë të quajtur pektin, e cila ndihmon në parandalimin e zbrazjes së shpejtë të stomakut nga ushqime. Vezët konsiderohen si një nga ushqimet më me vlera në botë, që i dhurojnë në trupit shumë energji. Një vezë mesatare përmban 70 gram kalori dhe 6 gram protein të përzira me një sër vitaminash dhe antioksidantësh. Në këtë mënyrë, stomaku juaj qëndroni ngopur dhe organizmi pasurohet me vlera, duke shtuar në peshë. Peshku. Peshku është një nga ushqimet perfekte për të mbajtur peshën e duhur, pasi është i pasur me protein dhe ka shumë pak kalori. Teinat kanë aftësinë të mbajnë trupin të ngopur më gjatë, duke mbajtur nën kontroll urinë pas shkak. Si një nën produkt i qumshtit, sigurisht është e pasur me proteina, dhe këtu bëhet fjala për gjizën. Sigurohuni të zgjidhni gjizën pa kryp, në mënyrë që të mos merrni më shumë kalori nga sa duhet në trupin tuaj. Konsumimi pak gjizë të freskët do të ishte ideale për të ndaluar urinë. Patatet mund të jenë shumë të shëndetshme nëse gatuhen në mënyrën e duhur. Përzgjidhni ato të freskëta dhe konsumojni të gjera me gjithë lëkurë. Mund t'i spërkasni me shumë pak vaj ulliri dhe pak rip dhe rigon të zi për të përfituar shumë vlera dhe shije të mrekullueshme.
Te mishi bardh futet ai i pulës, i gjelit dhe i peshkut, të cilët janë të pasur me proteina dhe kanë shumë pak kalori dhe janë të këshillueshme të konsumohen. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.